Papunësia, kjo plagë e shoqërisë, ka detyruar shumë njerëz, pavarësisht moshës apo profesionit, të priren drejt iniciativave të lira për të siguruar mbijetesën e familjeve të tyre. Njëri prej tyre është dhe Taulant Halili, banori Durrësit, i cili me një tavolinë të vogël në shëtitoren Taulantja arrin të siguroi mbijetesën nëpërmjet shitjes së librave dhe botimeve të ndryshme të dala në treg. A ka interes për librin në këtë piku ju dhe tregtoni? Normalisht e ka, po tash në këtë periudhë është pak e vështirë, do të thënë drejtën. Është varet nga koha, nga të gjitha ndikojnë shumë. Çfarë gjini e libri keni këtu për të shitur? Nga të dy e gjini, do të thënë. Edhe për meshkuj edhe për femër normalisht e po. Varet edhe mbas grup moshave. Por shikojmë edhe nga letërsia për fëmijë që keni. Normalisht edhe në plan të parë diskutohet për fëmijët normalisht. Do të thosha që ambienti i jashtëm a e dëmton librin pasi... Shumë, normalisht. Do detyrohemi pas të të japim edhe me çmime që i kemi marrë. Se është normale. Ambientin brendshëm, do më thënë, një mbron, ku se jashtëm i dëmton. Sa të azhënuar jeni me botimet e reja që dalin në treg? Kjo varet në basë kërkesave. Shofim, do më thënë, në për televizion në për këto, edhe me shpit botuse që jemi lidhur, edhe bas njerëzve do më thënë që porosisin, i marrën, është për problem. Pra vetëm me porosi, ju nuk e ofroni para prakisht? Jo, edhe vetë, edhe në bas porosive, në qofë se ka të shirë tjeti, e do të botimin e ri, në e marrën, e sielin, për problem. A justifikon mundimin dhe dalja në këtë shesh? Deri diku, deri diku. Kur s'ke mundësi tjera, normalisht. Kjo është se vetë me mundësi që kemi. Si të shprejt dhe vetë Taulanti jashtë kamerës, të ardhurat e siguruara nga shqitje e librit janë minimale, dhe panvarsisht interesit të kalimtarve për ndjekjen e titujve të rinj, duhet thënë se blersit janë të pakt, për shkak dhe të mundësive të pakta ekonomike të tyre.